Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi wal mursaleen Muhammad ibn Abdillahi mab'uthi rahmatil alameen. يقول الله سبحانه وتعالى في قول الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم تندروا على قليزة تندروا على موتى كدو تشيني نجميع أيون أشتريت të dëshojmë rastin që në këtë ditë të bekuar, në prag të agjërimit, në prag të muajit të Ramazanit, të gjithë besimtarët e muslimanë, kudo që janë në botë, u urojmë këtë muaj të bekuar, me shpresë se do të jetë edhe të bekuar, me shpresë se do të jetë edhe më të çmuar në jetë, dhe më të çmuar në jetën tjetër. Qofshi pra të bekuar në këtë botë, qofshi të bekuar edhe në botën tjetër. Naturisht që janë disa momente të shkurta që i kemi me ju sot, në vazhdim do të kemi inshallah të ardhshme edhe më shumë se më tepër. Andaj, fillojmë rastin që themi xhamatin tonë të nderuar dhe gjithë besimtarët e muslimanë. Allahu ku që plotë në Kur'anin të amëllartë, në e tha shumë të qarë, e jame ma adudat, ditë të numruara, vëllezër dhe motra, në Kur'anin të amëllartë nuk u caktuan ditët, ashtë nuk u thanë se sa janë, vetëm krijuesi ynë, nga mëshira që kishte për ne, ta janë vetëm ditë të numruara. Dhe neve në vëndet që Allah u qiptohë, me neve usull me aqë mëshirë, dhe vërdet janë nuk ditë të numruara. Do të kalojnë së shpetë, bile janë qaste, janë frynë e besimtarit muslimanë, po thuaj se i që më tepër. Por ajo që është me rëndësi dhe jetën tonë, që ky Ramazan i vitit 2020, vërdet do të jetë një Ramazan ryshe. Vërtet, ky vit do të jetë një Ramazan ndryshe. Në historinë e njerëzimit, një Ramazan i tillë ndoshta nuk ka qenë më herët. Dhe tani ballafaqohemi sy me sy me ditët e numëruara, por që i themi vetes vërtet një Ramazan ndryshe. Por jo vetëm Ramazani ndryshe. Si vjet do të kemi edhe një hatme që e bëjmë ndryshe. Sot do të jemi me Kur'anin famullar për 30 ditë. Një Kur'an i cili do të jetë hatmja e ime. Çdo njeri do të ketë mundësi ta bënë një hatme për vete, një hatme ndryshe. Gjitha Ramazan e kaluara kemi bërë hatme të Kur'anit ndoshta më ndryshe, por si vjet do të jetë vërtet ndryshe. Si vjet ne do ta lexojmë Kur'anin vetëm për veten tonë, të mbyllur në shtëpi. Si vjet do të kemi mundësi ajetet kur'anore vërtet t'i vëmë thellë në shpirtin tonë. Si vjet do të kemi mundësi të bëjmë gjëra që janë mrekulli me Kur'anin famullar. Muhamedi a.s. na tha, në xhenet njerëzit do të shohin atë që se kanë parë kur në dunja, do të dëgjojnë atë që kur se kanë dëgjuar në dunja, do t'ju bije në tërmen, ajo që kur s'u ka ratë do njëherë në tërmen. Dhe unë them, edhe ky vit apo ky agjërim, dita e nesërme do të na bëjë të gjithëve të zgjohemi në mëngjes, do të shohim ndryshe, do të dëgjojmë ndryshe, do të na bie ndërmend gjërat e ndryshme, vëllai i nderuar dhe motër e çmuar. Porosia ynë e ardhur të ishte, agjërimi do të na bëjë pra të shohim atë që kur më parë nuk e kemi parë, do të shohim më ndryshe. Ky agjërim i si vjetëm do të na bëjë edhe dëgjimin ndryshin nga të tjerët. Do të na bëjë ndërmend gjëra në imagjinatën tonë duke lexuar Kur'anin që kur më parë ndoshta se kemi imagjinuar se nga ndodhi. Sidomos në namaz të teravive që si vjet do të jeni vetëm i nderuar vëlla dhe i nderuar motër. Me siguri që ky vit i agjërimit ishte më ndryshe dhe duhet të ishte ndryshe. Deri më sot kemi agjëruar si që deshtëm ne. Agjërimi tani erdhi ky Ramazan dhe na tha daluni. Si vjet unë jam zyrtar.
si djetë jam unë ai që komandoj dhe drejtoj. Deri më sot ju keni bërë iftar në bashkësi me qindra njerëz të mbledhur, në çdo vend edhe çdo kund, por tani ndaluni. Unë tani do të jem në jetën e juaj. Nuk u xhoni të bëni atë që e keni bërë. Prej tani, unë do të jem ai që juve ju komandoj. Dhe njeriu i tanishëm dhe i sotëm është i mburur dhe krenar që ka një Ramazan ndryshe. Bile edhe që do të bënë një hatme krejtësisht ndryshe. Si vjetë do të lexojmë detën tonë, si vjetë do të lexojmë qenjen tonë, si vjetë do të lexojmë indin tonë, si vjetë i krehemi origjinën sonë. Do të zgjidhim ajete kuranore. Çdo njëri nga ne le të zgjidhë një ajet që më së shumti do të prek në jetën e ti, që më shumti do të nxisë imagjinatën e ti, dhe aty do të jetë i përqendruar për 30 ditë. Muhammedi a.s. tha, erullahe min enfusikum khaira, veç pas për këtë muaj të agjërimit, shfaqani, tregojani Allahut mirësinë e juaj. Vëllezër dhe motra, është momenti prej nesër, ditë e parë të agjërimit, t'i shpalosim Allahut të mirën tonë, t'i shpalosim Allahut atë që ndoshta edhe vetë nuk e kemi ditur. Ja shpalosim Allahut, çdo të thotë të thuash në ditë elhamdulillah, të thuash la ilaha illa Allah, të thuash Allahu Akbar, të thuash subhanallah. Të falish namaz, të ndihesh vetëm engjull, të bësh iftar me familjen, të kujtosh se jam engjull, pastaj të falish namazin e Tarawih, të thuash prapë engjull. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, njeriu në botën e tjetër apo në botën e gjykimit, më së shumti që t'i vije keq, do të jetë çasti kur nuk e ka përmend Allahun e madhërisëm. Është momenti tani, kur ne kemi paranesh 30 ditë, ku i kemi sekonda për të çmuara, dhe ku jemi në shtëpi, dhe kur mund të themi vetëm la ilaha illa Allah, Muhammedun Rasulullah, vëllah i nderuar dhe motër e nderuar. Një vit mësoj në fakultet apo në shkollë të mesme, që një dit apo vetëm një orë të bëjmë provim. 360 dit pra mësojmë për një orë në provim. Dhe i them vetës të juve, a nuk është qashti t'i kthehemi Zotit? A nuk është momenti t'i themi vetës o Zot i madhërisëm? Çka fitoj nëse unë të humbi ty? Po që fitoj nëse unë të gjej ty? Deri kur do të jemi shkujdesur? Deri kur do të jemi të neglizhuar? Edhe sa do të presim, tërë jetën ka përgatitemi për një orë, tërë jetën do të jetojmë që në fund të jetës prap në gjithë vdekja. A është e logjikshme të na kalojnë 30 ditë e pastaj të mos kemi pare asgjë përveç urisë edhe etjes? Për kundra si, Muhammedi a.s. tha, kjo është muaj i mëshirës, aqë sa kemi rahmet, aqë Allahu do të na jetë. Nuk guxon të na kalojnë ditët pa mëshirë. Nuk guxon të na kalojë një ditë pa mos dhënë sadaka diçka. Nuk guxon të na kalojë këtë ditë e bekuar pa mos të zhuar së papu disa fletë Kur'anit famëlar. Nuk guxon të na kalojë këtë ditë e të mos i themi vetes jam më i ngritur. Unë besoj vëllah i nderuar dhe motër e shtrenjtë. Jam i bindur qysh nesër do ta vëreshë vetja e jote posuaj se 10% është më e ngritur. Dita e parë e agjërimit, 10% të bën të afrohesh më afër Zotit. E mos ditëve të ardhshme, kur dal nga dal ke filluar të leqosh Kur'anin, ke filluar të vazhdosh surët e Kur'anit, vallahi po them, vërej se shpiti dhe ndërgjegja dal nga dal me përqindje, gritet edhe më tepër, që dita e fundit të jetë shpëtim prej Allah ku që plot nga zjarë i qehenimit edhe nga huajet në kësaj bote. Fjala agjërim e sijam do të thot në gjurë arabe e irtifa ngritje, pra besimtari musliman ngritje. Në qoftë se nuk ngritemi me agjërim, atër do të kemi pikpyetje agjërimi tonë. Mos të lejojmë që agjërimi të kalon, e ne të kemi vetëm urim, të kemi pastaj vetëm etje. Por kundrazi, do të mundohemi që ditëve të arshme, neteve që na presin, çdo njëri në familjen e vet, çdo njëri në familjen e vet, e të mundohet të bëhet imam i dhomës, imam i shtëpisë, imam i familjes, letraditen edhe bashkëshortja,
edhe vajza, edhe djali, le të bëhet prindi imam, le të lexojnë me surën e shkurtra, le të falin taravih ashtu siç na ka hije, le të jetë shtëpia e jona xhami. Ne nuk mund të themi se xhamit janë mbyllur dhe shtëpitë tona kanë fare, përkundrazi, o xhalu, po ju të kum kible, Allahu tha shtëpitë e juaja le të bëhen kible. Çdo prit edhe çdo nën le ta di se prej sot shtëpia e ti dhe shtëpia e saj është kible. Ky do të jetë një Ramazan krejt ndryshe. Do ta kujtojnë prejsa e prejsa pas nesh, qindra vjet, do ta kujtojnë qindra vjet, do të shkruajnë për ne, pa si ishin ata njerëz. A thua si e përjetuar atë agjerim, si e përjetuar atë Ramazan. Muhammedi a.s. ta, ditë e para janë mëshirë, ditët e mesme janë mahfire, ditë e fundit janë shkjerim për njerion nga rrugat e gjehenemit. Muhammedi a.s. ta, në këtë muaj bëllën dyrën e sërkeqes, hapën dyrën e sëmires, janë thesare të panumërta që tani i kemi paranish. Mi afton që ne vetëm të japim besën Allah të qiklon, të lidim një marveshje qysh sonte në teravin e parë, të themi o Zot, shtëpia ime u bëjë xhami. Kur'anin që të lezoj tani, të të lezoj një hapën ndryshe, që kur më parë nuk e ka lezuar se tani, do të fillojt me surën Fatiha, surën Al-Baqara, surja Al-Imran, pastaj Al-Nisa, deri në fund, jam i bindur se do të vëreni se diçka në shpirt është ndryshe. Syri ka filluar të shef ndryshe, veshi ka filluar të dëgjoj ndryshe, edhe imaginata ka filluar të punoj më ndryshe. Uroj që besimtarët kudo që janë në botë, edhe ata që janë në Perëndim, edhe ata që janë në lindje, të gjithë janë me shpresë, të gjithë janë me lutje, o Zot, këtë fatkesi që tani na ka ndodhur, kjo pandemi që na ka mbyllë në shtëpi, për neve është fjala e Jote, la tahsebu sharran lakum, bel huwa khairun lakum. Allahu ka thënë në Kur'an, mos e llogaritni se është dëm për juve, ajo është vërtet hajër edhe e mirë për juve. E mira Allahut është absolute, ajo nuk i det për mua si individ, po as për ty si individ. E mira Allahut do të shfaqet dojmos, por e mira Allahut do të kaploj tërë globin, dhe pastaj një ditë ndoshta do të habitemi se si ndodhi shpresa më e madhe, si jemi shiruar, por për ne është për rëndësi të kalojmë ditë të lumtura, të kalojmë çaste të bukura të agjërimit. Dha Zoti të gjithë besimtarët që na dëgjojnë, të gjithë ata që janë prezent, të gjithë ata që sonte do ta marrin Kur'anin në dorë, do ta fillojnë teravin e parë. Pika e parë e tyre, le t'i thonë o Zot, na e hap një derë qysh ditën e sotme. O Zoti ynë, na e bëj që të lutemi ty, jo me gjuhën tonë, të lutemi ty me gjuhën e engjujve, me gjuhën e Xhibrilit, me gjuhën e Mikailit, me gjuhën e Israfilit, e Zoti madh, me gjuhën e gjithë engjujve që janë në tokë edhe në qiell. O Zot, të lutemi ne me madhrinë tënde, me gjuhën e gjithë pejgamberëve që i ke dërguar, veç më me gjuhën e Muhammed a.s., me gjuhën e babai tonë, Ademi a.s., ai që tha, o Zot, unë kam gabuar, unë i bëra pa drejt vetës, të lutem o Zot më fal, ishte babai ynë, të lutem o Zot me gjuhën e Nuh a.s., Rabbi inni maghlubun fantasir, o Zot tha, më ka mundur jeta, të lutem pra më ndihmo, të lutem o Zot me gjuhën e Yunus a.s., La ilahe illa ente subhanek, inni kuntu min e dhalimin, e i Zot, prej nga ime është e madhe, unë i kam bërë fatrejt vetës, por të shmoj se ti e një Zot, dhe nuk ka Zot për tjetë për beshteje. E i Zot, të lutim me gjuhën e Ibrahimit a.s. që e shpëtove, të lutim me gjuhën e Yunus a.s., me gjuhën e Idris a.s., me gjuhën e Musait a.s., që i ta o Zot, unë kam nevoj, për çdo të mirë që ti e jep, vërtet unë kam nevoj. Edhe gjua e jonë e Bobekët, gjua e jonë e Bakër, mund t'i thotë që i sotit, o Allah, të lutem më falë, o Allah, të lutem më falë, se unë e di, jam një rodë vërtet i dobë, o Allah, po të them me gjuën më të bukur që mund t'a ketë një rodë në jetën e kësaj bote. Allahu ynë, nuk të kemi për gjuna që kemi qenë me një madhë,
Dosta kemi bërë gjyna, jo nga me një matësia, as nga popullatësia, o Zotë, bëmë do njëherë gjyna se ishin të dohët. Andaj ti, o Allah, ti e di se dëmi edhe gjynau im nuk të dëmton pare ty, o Zotë. Rahmeti ytë është shumë i madh për mua, dhe kur nuk më ngonë asnjëherë. Allahu im, të lutemi pra, na falë qysh ditën e parë, na e bën që të shpëtojmë nga zjarri i xhehenemit qysh ditën e parë. Allahu im, me gjuhën e Muhamedit alayhissalam të lutemi, sikur ai që tha, Allahumma kfirni, o Zot më fal, atë që e kam bërë me dije, atë që e kam bërë pa dije, o Zot, më fal kur isha duke luajtur, edhe kur isha serios, o Zot, më falë kërë kisha gabimin me qëllim, dhe kërë e bëja gabimin me gabim, padashi, o Zot, të lutem më falë, se gjitha këto unë i kam, e pranoj Zotin, por jam biri i dërguarit tëmë, Adel a.s. jam biri babajt tim, Adel a.s. Ai nuk tha më pashtoj djallin, por ai tha, o Zot, unë kam gabuar, dhe ne të themi, o Zot, vërtet, ne kemi gabuar, ne kemi bërë pa drejt vetës tonë, po do të mundohemi këtë agjërim që është ndryshe, ta bëjmë vetën edhe më ndryshe. Vëllezër dhe motra, ju dëshirojmë ditë të lumtura, ne të bekuara, agjërim të pranuar, iftarin më të bekuar të keni në jetë, dha Zoti dashurinë mes juve, mes antarëve të familjes, do të kemi një agjërim, po e përsëris përsëri, më ndryshe nga të tjerët. Do të dalim nga këtë agjërim shumë më të fortë, do të jemi më shpresë dhënës, do të jemi më të kalitur, se kjo që ndodhi nuk është pa dijet e Zotit, asesi, nuk ndodhë në gjithësi asë që, përveç se Allahu që kjo që e di. Ju dëshiroj ditë të lumtura, me ne, insha Allah, ditëve në dhijim, programi ynë do të jetë, ditët e prejte, ora 12, do të kam diqëratën e gjumasë, ndërsa ditën e shtunë dhe ditën e djelë, në mënyrë të drejtë për drejtë, nga ora 17, unë do të jemi së bashku me ju. Dha Zoti të jemi së bashku, të komunikojmë shpirtërisht, do të jemi ligjërime që Allahu ku që plonë në i vënë të jemi të dobishme për ne dhe për gjithë umetim. Të bekuar qofshin edhe në këtë botë dhe në botën tjetër, walhamdulillahi rabbil alamin, el-Fatiha. Allah